Vllaznia vazhdon të jetë në kërkim të lojtarëve të ndryshëm për t'i sjellë në skuadër. Së fundmi një tjetër emër që mund të vishet kuqe blu pas Gocaj dhe Pepës mund të jetë mbrojtësi shtatlart Ylli Shameti. Aktualisht luan me Kuksin dhe ka kontratë deri në përfundim të pjesëmarrjes së Kuksit në Kupat e Evropës. Pas përfundimit të kontratës me Kuksianët, Shameti mund të vinë në Shkodër. Bisedimet me të sapo kanë nisur dhe ende nuk ka asgjë konkrete. Gjithsesi, burime pran futbollistit në fjalë bëjnë me dije se ka një dëshirë që ai të jetë pjesë e Vllaznisë. Ajo që mbetet për t'u parë nëse Shameti do të vijë apo jo në Shkodër është natyrisht ana financiare. Palët mbeten për ta diskutuar në vijimsi këtë pjesë dhe në rast se bien dakord, atëherë mbrojtësi mund të vijë në Shkodër. Vllaznia tentoi edhe me mbrojtësit e tjerë, Bicaj dhe Jashanica, por kërkesat e tyre të larta financiare kanë bërë që drejtuesit të shohin edhe mundësi të tjera. Po ashtu edhe vrapi, më shumë duket larë kuqe bluve, duke qënë se kërkon një rritje të vlerës o kontratës të ti. Nga nga tjetër, mësohet se Vllaznia me shumë mundësi, fazën përgatitore do t'a bëjë në Serbi ose Malin e Zi. Shteti Malazez ka qënë shpesh herë vëndi ku kuqe blut kanë zhvilluar fazën përgatitore, por nuk përjashtohet as Serbia.